Zoti Brataj, kur do t'i heqë Shqipëria? Kur do t'i letësojmë në masat? Qëfar tonë indikatorët tanë? Indikatorët tonë janë shumirë, unë mendoj që 31 marsi sigurisht dhe ne do t'na gjithë pa masa. Pa masa fare? Pa masa besoj se si to. Do dalim nga gjëndja emergjensës në të cilin jemi sigurisht. futu në fillim të pandemis? Ja, ka uh, një ndryshim që Italia ishte në gjëndje emergjente, ne nuk kemi në, në situatur krize emergjense, sepse ligjërisht është hequr që vidin e kaluar emer Më në mos ga bëjtë që në 2020. Uh -huh. Nërsa Italia ka vazhdojnë me këto deliberat me prorogën e tyre, me zgjatin e tyre, që kur ka filluar dhe rritani se ka ishë në njerë gjindje në emergjensës, si shtetë. Kështu që, që uh, ose shumë masa nga shumë shtetet e tjera, si që i qëndani për shumë më masa a jashtë, Dhe maska maska e ashtë, jashtë. Ne kemi eqë prej koshë. Nuk e kërkojnë mas uh, grim pasin, andej. Por, ka dhe një gjithë që ju e thatë shumë buku që Danimarka është nga vëndet e para, sigurisht që është nga vëndet e para, për indanezi kër i thua, po deshe përdore, por je në gjithë e pandemija i e përdore, pa e kontroluar dhe pa e detruar njeri. Por, ajo që thash pak më parë është... Dërsa një, nga... një shqiptar dhe e përdor dhe se përdor, po thoni. Se përdor dhe me detyrim shumë e rjo më... Dhe me thëmë, për shiko, <laughs> këtu futemi një analist tjetër të masave, të ka që ne imbajmë këto masa në letër, kur për hirtës vërtetës, gjatë gjithë tyre dy viteve i kemi përdoru në mënyrë shumë dëm timin, relative. Dëmtimin e bën masa, kur gjithë masa është e lirë, është një gjë, sepse vërtet maska uh, të më smiri dhe distanse që janë të pasvënsushme në shfar doloj uh, infekcioni, jo vetëm me SARS-CoV-2. Kështu që uh, unë për vete jam i detyruar, shumë persona si, si unë janë të detyruar duham për zduham. Shumë qytetar janë edhe të ndërgjishësuar. Unë po shikoja atë djelën për shumë në vlorë, në rrugë njërës me maska. Nuk ishë shumë, po kishte akoma njërës me maska edhe në rrug. Pra, këtu kam të bëjmë me veç mentalitetit edhe me qa kemi pësuar. Ka familje që kanë humë burni. sigurisht. Ka familje që kanë vuajtur shumë dhe sigurisht janë ata që i shofi me maska kudo. Për fatin e mirë, sa herë që shkoj në bank, së të lë asë të ishë pa mask. Apo në institucionet tjera. Këshu që e vërtetë është që qëndrat e më dha është vështit i kontrolosh. Moshe të rejë është vështit të i por sigurisht që është një masë që shërben. Si kemi indikatorët sot që flasin? Indikatorët janë shumir java... Në në që farë thonë indikatorët <gjana> tanë për ditët e fundit? Java e 7, jemi e këti viti, në krasim me javën e 6, është në qëpëse ishin 3200 javën e kaluar, janë 1700 e ca të këtë jave. Pozitiviteti nga 16-17 ka qenë ka zbrit të rreth një mëdhjet. Numëri vdekje e 34 apo 36 ka zbrit në 31. Flasim për javën krasimi javës i 16-17, nësa po të flasim për vitin e kalori, ishte pikrisht piku në këtë periudu. Në me thëmë vjetë në këtë periudu në kemi ishte pasur pikun. pikun. Ishim... La, këtë vite kishim pak më të, më të zhvendosur në, në ko, i kemi, i kemi para prirë pikut këtë vit në krasim Patëm, me kohën. Jo, mund të, themi me që, si mund, të, mund të themi që është piku një periud, për njita, se e njëta, se janar shkurt i vitin e kaluar, ishte e uh, njëta gjë. Edhe tani, janari, ishte piku i omikronit. Po për fatin e mirë, me uh, një diferencë shumë të madhe me disë të infektuarve, të smurë dhe umive tjetës. Ajo që tha doktori që përshindja e pozitivëve është gjithmonë në një raport të tilë. Por uh, në, këtu ka qenë më shumë një, po pata shrinë dhe simptoma, nuk, nuk uh, pranon familjari që ka shen, ka familjarin e vetë të infektur të bëjit dhe pistim, pra ndryshon disi dhe mentaliteti dhe mënyra e përqindjes së tyre. Shiko, indikatorët e kuptuam që kanë filuar në rënjen, në që ofse krasojmë javën e 7 me javën e 6, po themi këtë javë me javën para ardhese. Ndërko, i kujtojmë edhe njëherë bashkë, cilat janë masat që ne kemi sot në fuqi orari dheri në orën 23 tre, i lëvizjes, po. dheri në gjashtë të mëgjesit. Përdorimi i maskës në ambjente e mbyllura. I maskës në ambjente të mbyllura. Në ruajtje e distancës. Ruajtje e distancës. Si që kanë qënë 30% kapacitetit të aktivitetet aktivitete sportive, sportive kulturore. Teatro, e këshu 30 ka qëmër ambjente në bëllura, 50 për ambjente për hapura, detyrimi i grim pasit, uh, sidomos uh, në vëndet e punës, administrata detyron të ose pashaportën e vaksinës, ose test të gjdo një 20 e të torë në Mosgaboj? Ishte javor në këtë dhimë. Ishte javor, në me thënë po, një test të gjdo fillim jave. Ose certifikata e sëmundjes. Ose certifikata që, që e ke kaluar, kaluar sëmundje. Dhe këtu janë të gjitha sot në mojsh, fuqi. Po. Kur pritet në videt komiteti për sëri? Ne mblidhemi, përvërsisht faktit që më bëhet... Jo, të mblidhemi bëhet... me, <laughs> me një komunikim për publikun. Ne mblidhemi, diskutojmë shumë me këto gjëra. Biles, uh, uh, sigurisht, që e mendojnë të gjithë në tjetër në njërë. është vetëm indikatori, si shta që Danimar ka thamë që është vëndi parë që uh, e bëri një gjithë të tilë, por uh, targeti ose objektivi kërësori ishte um, arritja 85% e vaksinimit të qytetarve. Kështu që kur arrinë ato shifrat duke futur dhe atë naturalin, sigurisht që uh, nuk ka më sens të ketë masambrojtës.